realitete paralele, një realitet që deputetët me njëri tjetrin për bërshow politik, të dy për ta shfrytzuar për kapitalizuar, qoftë beqja i vetë situatën, dhe nga ana tjetër është atë çfarë presin qytetarët. Pra qytetarët mendoj, do të thonë po të bëjnë ndonjë vox populli apo të bëjnë ndonjë sondazh, mendojnë që situata në shëndet është dramatike. Mendojnë që sterilizimi, check-up-i janë çështje me rëndësi kardinale dhe që sot për ato nuk ka një akuzë për korrupsion të ngritur. Nuk ka akuzë për korrupsion për to. Me të akuzat janë për mashtrim, për shpëdorim detyre, por nuk ka akuzë për korrupsion. Pra duket që këto qindra miliona euro nuk, nuk ka pas korrupsion, të korruptuar, dhe Zoti Beqaj nuk është sot pasekurave për këtë çështje. Po është për një çështje banale, një 30.000, po, pikrish pra, po erdi me pranga në u shoqërua për ta në atë pras, është sot, pa përfarësi se s'ka një verdikt përfundimtar,